Maturantët janë rikthyer përpara godinës së Ministrisë së Arsimit për të dytën ditë radhazi për të protestuar kundër tezës së provimit të matematikës. Kërkesat e tyre janë që të rishikohet pragu I pikëve të provimit pasi sipas tyre provimi matematikës ishte një niveli teje të vështirë. Maturantët kanë protestuar sot për të dytën ditë radhazi duke bllokuar rrugën pranë Ministrisë së Arsimit. Ata kundërshtojnë mënyrën se si u zhvillua provimi I matematikës për klasat e 12-ta. Sipas maturantëve, pyetjet e provimit nuk ishin të hartuara në përputhje me programin mësimor. Ata u kërkojnë që të ulet pragu I pikëve, po ashtu shprehen se prisnin një nivel mesatar, pasi kështu është premtuar për shkak dhe të mësimit online. Protestojnë për një kauzë, provimi ishte për te pritshmërive, kërkesa jonë është ulja e pikëve dhe ndryshimi I llogaritjes së pikëve. Qesha dhe ministria të na jap një zgjidhje, shprehen maturantët. Ndërkohë do të vazhdojnë të qëndrojnë përpara ministrisë derisa të merren në shqyrtim kërkesat e tyre. Ish kryeministri Sali Berisha, pak momente pasi ka hedhur votën e tij për kreun e ri të PD, ka dalë në një deklaratë për media ku I ka bërë thirrje të gjithë demokratëve që të marrin pjesë në votim. Berisha tha se nga zgjedhjet PD del më e bashkuar. Ish kryeministri Sali Berisha ka dhënë votën e tij për kryetarin e ri brenda Partisë Demokratike. I pyetur nëse kjo garë do ta nxjerrë në të ndar apo të bashkuar Partinë Demokratike, zoti Berisha tha se partia do të dalë bashkuar nga zgjedhjet. Për sa I përket deklaratës së tij për një rikthim të mundshëm në Partinë Demokratike, Berisha tha se I qëndron konsistent deklaratave të dhëna. Kandidatët janë zotue që do të vazhdojnë pavarësisht nga rezultati, për pjekjet e tyre, për Partinë Demokratike dhe vendin. Unë jam konsistent deklaratat e mia. Që prej orës 8 ka nisur procesi për zgjedhjen e drejtuesit të ri të PD, ndërsa ka hedhur votën e tij kryedemokrati Lulzim Basha. Gjatë deklaratës për media, Basha ka falendëruar demokratët dhe personat të cilët kujdesen për procesin, duke thënë se kjo është një vlerë e shtuar. Kreu I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka hedhur votën e tij në kuti në selinë qendrore në Tiranë për kryetarin e ri të Partisë Demokratike. Pasi hodhi votën në kuti, Basha u shpreh se betejë do të vazhdojë deri në përmbysjen e regjimit të Ramadoshi. Sipas duhet falenderoj mediat për mbulimin që po I bëjnë këtij procesi unik. Duhet falenderoj të gjithë demokratët dhe demokratët anë mban Shqipërisë. Po kështu të gjithë ata që janë kujdestar të procesit, komisioner, vëzhgues, në këtë proces, siç thash, unik të vlerave tona, të vlerave të demokratëve, procesit të zgjedhjes me një anëtar, një votë të kryetarit të Partisë Demokratike. Këto janë vlerat tona, janë vlerat e demokracisë, janë vlerat e shprehjes lirë, janë vlerat e konkurrencës dhe vlerat e debatit. Me këto vlera e kemi nisur betejën për ndryshimin, për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Me këto vlera do ta çojmë deri në fund, deri në përmbysjen e regjimit Rama Doshi, ju faleminderit. Kandidati për kryetar të ri të Partisë Demokratike Fatbardh Kadilli ka hedhur votën e tij në një komunikim për mediat e ka ftuar të gjithë demokratët të votojnë, duke thënë se vetëm në këtë mënyrë mund të ringrihet Partia Demokratike. Është një moment shumë I rëndësishëm për Partinë Demokratike dhe të gjithë anëtarët e saj. I ftoj të gjithë marrin pjesë në votim sepse sot tregojmë që duam të parti, që duam që të ringrihet. Dhe ringritja fillon sot, kur çdo anëtar merr përgjegjësitë e veta për t'u përgjigjur detyrimit për të votuar leadershipin e ri. Është një garë që u mbyll siç u nisë, pa barabartë, por është një garë për cilën jam I lumtur që ndeza shkëndijën e parë të saj. Ju rikthye gara Partisë Demokratike, fal kurajos dhe propozimit. Ky është kontributi im I parë në vazhdim manifesti politik për ringritjen e Partisë Demokratike. Do jetësohet dita ditës për të bërë këtë parti atë që ne të gjithë duam. Një parti e pastër, e hapur, e bashkuar dhe fituese. Kreu I Komisionit Zgjedhor në Partinë Demokratike Jemin Gjana nga qendra votimit në Tiranë është shprehur se procesi I votimit ka shkuar mirë teksa ka përmendur edhe përfaqësuesit e kandidatit Agron Shehaj. Gjana tha se është përjashtuar një nga përfaqësuesit e Shehajt pasi ka penguar për 2 orë procesin e votimit. Kandidati për kryetar brenda Partisë Demokratike Agron Shehaj me anë të një statusi në Facebook shpreh se zgjedhjet kanë filluar me standard të ulët demokratik. Shehaj thot se vëzhguesit e tij janë përjashtuar ose nuk janë lejuar të hyjnë në ambientet e votimit.
Kreu i Komisionit Zgjedhor në Partinë Demokratike, Jemin Gjana, i është përgjigjur akuzave të Agron Shehaj në për procesin të parregullt dhe përjashtimin e vëzhguesve të tij. Gjana i tha se Shehaj ka kërkuar që disa përfaqësues që janë në degë të tjera, t'i çojnë në degë të tjera për shembull nga Maliqi ta çojnë në Korç, por kjo sipas tij nuk mund të bëhet dhe se ata nuk kanë plotësuar kriteret. Ai foli edhe për incidentin në njësin numër 5 në Tiranë ku përfaqësuesja e Shehaj u largua pasi shkaktoi problemet dhe është zëvendësuar me një përfaqësuese tjetër të tij. Kemi patur probleme në 7 apo 8 raste të përfaqësuesve të kandidatit Shehaj për arsye se erdhën disa propozime të cilat u refuzuan, urzuan në komision. Dhe arsyeja ka qenë krejtë e qartë, ose nuk kanë pas kartë antarësie, dhe nuk kanë qenë në listat e antarësisë të partisë, ose janë deleguar nga një degë në një degë tjetër. Nuk është pranuar që vëzhguesi i kandidatit Shehaj Kavaj të jetë një antar partije i Rogozhinës. Nuk është pranuar që vëzhguesi i kandidatit Shehaj në Maliq të jetë një antar partije i Korçës. Nuk është pranuar që tek njësia 2, por është përfaqësuesi i zotit Shehaj këtu dhe pretendon padrejtisht që nuk ka, por është refuzuar një kandidat i cili është antar i kryesisë së Partisë Demokratike të DA 5. Kjo nuk do të thotë se s'kan përfaqësim, por ka kritere saktësisht përcaktuara për të cilat komisioni ka marrë vendimet përkatëse. Katër persona janë arrestuar pasi po ndërtonin paleje në një lokal dhe po derdhnin beton në bregdetin e plazhit të Pishporos në Darzez, duke zaptuar hapësira publike. Katër persona kanë rënë në prangat e policisë së Fierit pasi kryenin ndërtime paleje në plazhin e Pishporos në Darzez. Policia njofton se ka arrestuar administratorin në një lokali në plazhin Pishporos dhe tre shtetas të cilët po kryenin punime paleje në tokë publike në plazh. Shërbimet e policisë gjatë kontrollit të territorit në plazhin e Pishporos në Darzez kanë konstatuar një ndërtim që po kryej paleje në autoriteteve kompetente. Në vijim të hetimeve u bë arrestimi i shtetasve XH 45 vjeç, banues në Tepelen për veprën penale ndërtimi palishëm. Gjithashtu arrestuan në flagrancë për veprën penale projektimi mbikëqyrja, zbatimi ose kolaudimi i palishëm i ndërtimeve, shtetasi GT 47 vjeç, AK 41 vjeç dhe S 28 vjeç, banues në Fier. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprimet të mëtejshme. Në javën e dytë të muajit qershor parashikohet një moti paqëndrueshëm në vend, priten kryesisht kthjellime e vranësira. Këto era herës do të marrin zhvillim kryesisht në pjesën malore dhe kodrinore të vendit. Gjatë kësaj jave vendi parashikohet të jetë në një zonë të ndërmjetme masa shajrore. Në pjesën e perëndimore të Mesdheu do të ndikojë anticikloni dhe në Ballkanin Lindor do të mbetet ndikimi i ciklonit me qendër që do të drejtohet për në detin e zi. Kështu në vend priten kryesisht kthjellime e vranësira. Këto hera herës do të marrin zhvillim kryesisht në pjesën malore dhe kodrinore të vendit. Në këto zona në orët kur temperatura do të arrin maksimumin e tyre, parashikohet lokalisht rreshje shiu me shtrëngata breshëri dhe rufe. Kjo situatë do të mbartë me vete në këto orare dhe zagushi pasi dhe temperatura do të vijë në rritje. Era përgjithsisht do të fryjë juk lindje dhe veri perëndime lehtë dhe në bregdet e përgjatë luginave në mesditë do të vijojë me forcë mesatare dhe deri të vrullshme gjatë ditës së hënë të martë. Valzimi në detet 3 deri 4 ball deri ditën e martë, mëtej deti i qetë.